U bën 5 muaj tashmë që Apple ka prezantuar iRKit 2-shin, një evolim i iRKit 1-shit, i cili ka ardhur shtatorin e kaluar dhe pikërisht me iPhone-at e rinj që janë hedhur në treg nga Apple, ka ardhur dhe iRKit 2-shi. Le të themi se diferenca midis versionit të parë dhe versionit të dytë për këtë vit është që iRKit 2-shi është më i fuqishëm dhe arrin të shtojë dinamicitet në pjesën e figurës, sepse kemi një tracking, le të themi, të objekteve të cilat ne në atë moment po shohim me aparatin ton celular, dhe cilësia është jashtëzakonisht shumë më e lartë se krahasimi i vitit të kaluar. Pikërisht ky iRKit 2 versioni i dytë i iRKit të vitit të kaluar sjell një dinamicitet, siç thash, më të lartë në krahasim me atë të vitit të kaluar dhe plani 3D të jep një, le të themi, ndjesi më reale dhe thellësia e planit është akoma më e lartë në krahasim me vitin e kaluar. Me ardhjen e këtij versioni të dytë të iRKit, Apple ka hedhur dhe një aplikacion në iOS 12 për telefonat e rinj dhe për telefonat të cilët suportojnë këtë version të sistemit pikërisht nga shtëpia e Cupertinos, dhe ky aplikacion quhet, ose më saktë, shërben për të matur hapësira reale 3D në jetën tonë të përditshme. Pra mund të masim një tavolinë duke përdorur thjesht kamerën e telefonit ton dhe matjet janë pothuajse precize 99.9%, siç raporton dhe Apple. Apple pikërisht për këtë fakt dhe për këtë hyrje të re e iRKitit tek iPhone-at e këtij viti ka hedhur në treg edhe një aplikacion, një tool apo safat për të gjithë programuesit për të krijuar aplikacionet e tyre në realitet të shtuar. Pra le të themi se ky aplikacion i hedhur nga Apple-i, ose më saktë ky tool i hedhur nga Apple-i për programuesit ka funksionuar më së miri, sepse shumë programues të kompanive të ndryshme ose autonom kanë krijuar aplikacionet e tyre me anë të pikërisht toolit të iRKit. Dhe sot për ju kam thënë një aplikacion i quhet Arcade Plan, dhe e bukur është që tek fjala arcade, dy shkronjat e para janë pikërisht AR, ku simbolizojnë pjesën e iRKitit, dhe pikërisht ky aplikacion na ndihmon ne të mësojmë më shumë për iRKitin dhe të dimë se si funksionon ai. Aplikacioni shumë i thjeshtë, ne do mund të skanojmë një sipërfaqe të drejtë, le të themi, që kemi përballë nesh, mund të jetë një tavolinë, mund të jetë një tokë, ku mund të jetë nuk e di. Dhe aplikacioni në fjalë Arcade Play na lejon ne të komandojmë një avion në realitet të shtuar në dhomën tonë të gjumit, le mund themi, thjesht për ta provuar atë dhe për të ditur se si funksionon pjesa e iRKit. Por nuk është vetëm një pjesë për ta mësuar atë se si mund ta programojmë ose se si mund të luajmë në të ardhmen, por le të themi që është shumë argëtuese për ta luajtur dhe do ta shikojmë bashkë se si funksionon. Pra le të dalim në konkluzion të shpjegimit pikërisht të iRKit 2-shit. Pyetja që besoj pjesa më e madhe nga ju dhe unë, pas të provuar aplikacionin dhe para se të hyja në thellësi mohabetit të iRKit 2-shit, është për çfarë mund të na duhet ne dhe pse dhe si mund ta ndihmojnë në jetën e përditshme. Kemi pjesën e entertainment, pra me lojrat dhe me diçka të ngjashme me lojrat, ku mund të argëtohemi duke luajtur pikërisht në realitet të shtuar, por kemi edhe pjesën e matjeve në koreale me anë të telefonit ton. Pra nuk na duhen mjete të dyta si mund të jetë 1 metër, por çdo gjë mund ta masim me anë të telefonit ton. Pra është një zgjidhje që në jetën tonë të përditshme mund të na ndihmojë shumë.